fans call me Enka. It's Enca. Enca, e morën vesh, it's Enca. Dhe me siguri kanë marrë vesh që të gjithë. Pasi kënga Soul Killer po bën namin gjithandej. Kjo është nga skenat seksi të shkëputura nga klipi i sapo realizuar. E morët vesh, it's Enca. Gëzuar ditëlindjen Letri Vula, këtë të premte bukuroshi ka mbushur plot 29 vjeç dhe me këtë rast ka publikuar në Instagram këtë foto throwback, ku ishte i vogël, duke qarë që këngëtari që atëherë ka qenë shumë peace. Sa seksi, na la pa fjalë kjo Çilieta. Dikur ishte pikrisht kjo lloj mimike e shoqëruar me një gjoks të madh e tashmë Çili po ekspozon të pasmit e saj. Po sikur nuk i ka patur kaq të mdhaja, apo thjesht kanë qëndruar në hije për shumë kohë. Dileme madhe është dhe kjo. Seven Saraçi duhet të jetë në qillin e 7 këtë kohë, pasi kënga e tij me titull Take Me Away është pjesë e kanalit muzikor VH1 dhe transmetohet tashmë rregullisht. Wow, eca ti Seven. Okej, kënga Bitch a Madonna sapo ka dalë dhe duket se Rozana Radhi është frymzuar shumë nga kjo këngë, ajsa pas ka personalizuar shprehjen duke e kthyer në Bitch I'm Rozana. Në fakt nuk ka faj. Ngjashmëria është e madhe si në vlerë artistike, ashtu edhe në popularitet.